Jo, nuk. S'ka, e, Nuk, nuk të shfrytëzoj si post tashi. Ta fusi gjo në gojë? Se më thanë, në akullore e mban gojë gjithë ditën, ta haj copë frut pak, se u myta në akullore. Hajde, Ida. Hajde, a shef ushtar ta kanë ba bukën, ta kanë servu, edhe me hangër. E lum Kejsi. Ky qenë ka kinxhi i ri. Ju pëlqeu mëngjesi që u gatova? Shife trekëndëshin vllai madh. Ti s'ke nevojë me gatu asgjë, unë të gatoj ne për të qa keti. Shife trekëndëshin, shife. Pa, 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 pa. Mira ti e humbe. Ta futem, sorry. Shife, shife. Kejsi ndërkohë mezi s'po pret veç me i hangër dhe mu çu. Mu çu me shku te Eriku. A Kejsi? Ju baftë mirë. Bujrum. Bujrum. Po që jeni mashtrusa, apet e menoj. A do të moshi... Hajde, do ta marrësh sot. Ka fiksim gjithmonë kur na gjetë. Hajde. Jo, Sa jo, na jo. gjen duke ngrënë. Hajde, hajde, sot. E kemi thonë ke buka nuk luhet robi e prapë. Ha? Hajde, hajde, co portokallo se Tash, kivi. unë jam t'ju bo komplimente. O, le mos e pyet mo. Faleminderit që i ke gojën kaq të ëmbël. Du me Si që e shiku, vetë ke dhe gojën jam të dash me shiku a hajnë edhe mashtrusa si që hajnë njerëz të njerëz të sinqertë. Faleminderit që e ke gojën A kaq hani të edhe ju ëmbël. si që Si ne? që e vetë ke dhe gojën. Për mashallah. A hani edhe ju si hanë njerëz normal? A hajnë mashtrusat? Nal? A, opa, Faleminderit që ekziston. opa. Amazing. Pa, pa, pa. E krijove mbretërinë tane, a? E krijove.